Është bashkëshortja e ti? Ashtë është. Nada. Raqis, po. Nada. E kjo është, jo. Po, ishte para praktikë. Kjo ishte në zanëse e ti, në laboratorin e fotografisë. Po me që ishin afer, u afrun ashtë shumë, u dashurun, u martun. Bukur shumë. Atje Rizaja kishte një nuse, e kishte prej nishit, po me që kjo ishte ma e re e ma e bukur, atë e la, e mori nadën, edhe Zoti i fali dy fëmijë të mrekullueshëm, një djalë, Mario, edhe një vajzë, që ka emri mërej? E shohim, sepse do dalë edhe në foto. Edhe në vajzë. Zame që nëse Marion e kemi këto. Anita, më sështë Anita? Anita. Që ku është? Êshtë një vajzë të mrekullueshme. Ty dy jetojnë Beograd, ty dy kanë familje. Edhe nanën e kanë plak në Ulqin. Po vinë herë mas herë dhe vizitojnë nanën. A është një gjest i mrekullueshëm i tyne. Edhe Reshati, këtë djali i files, i dyti, punon në kroç, a vjen shpi, i qel derën, qel dritaret e shpis, më vajros, i lag lullet. A është një gjest i mrekullueshëm i ti që vazhdo një jeta në shpinë e harabe.